Selam aleikum, a është më e pëlqyer se nëse burri tradhton gruan t'i tregoj gruas? Aleikum selam rahmetullah. A mos po bën që me të thonë edhe me fillu edhe me ta legjitimu? Bërllok kështu, bërllok dyfish ashtu. Turp janë këto sene. E vetmja gjë e pëlqyer dhe e obliguar është mos m'i bo këto marrina. Mashkulli duhet të jetë burrë, nëse nuk është e mjaftueshme gruaja e tij t'i thotë grus, unë po e marr tjetrën. Edhe vetmja gjë që është burrni është kjo. E jo, ma e pëlqyme pak, se unë p'i tregoj grus, ose gruaja m'i thonë, dim, Ti po ban po bile ta di unë, ose i thot ban po bile mos ta di unë, krejt janë budallëqe. Krejt janë budallëqe. Njëna thot kështu njëna, e vetmja gjë që është e saktë ajo që ka thënë Allahu, mos ju afroni amoralitetit. E di se di gruja, i kallzon s'i kallzon, i ka dhënë leje s'i ka dhënë, krejt janë budallëqe. Harami është haram. Prandaj s'ka këtu të pëlqyme edhe të papëlqyme, të dyjat janë turp. Si e mur vesh, si s'e mur vesh gruja. Lani këto budallaki e mos u mundoni me nxjerr prej haramit një fije, një fije, një fije të hallallit, s'ka hallall këtu.